Çka ka me thonë Allahu Azza wa Jalla Isës alejhi selam ditën e gjykimit? Ka me thonë, e ente kulte linnas, a ti ju ke thonë njerëzve, ittehidhuni wa ummije ilahejni min dunillah, a ti ju ke thonë njerëzve, adhuromni mue edhe nanën teme si dy zotra, si dy të adhuruar, a ti ju ke thonë njerëzve kështu? Kale subhanek, ka thonë Isa alejhi selam subhanek. I lartësum je ti, pa të meta je ti, Rabbel Alemin. Ma kultu lehum, s'i kum thanë atyne, illa ma emarteni bihi, veç se çka m'ke urdhru ti m'i thanë atyne. Eni ubudullaha Rabbi wa Rabbekum, e i kum thanë atyne adhuron Allahun, që është Rabbi edhe Rabbukum. Wa kuntu alejhim shehiden ma dumtu fihim. Edhe unë jum kanë dëshmitar sa kom nejt n'mesin e tyne. E kur m'ke largu prej tyne, ti je dëshmitar i tyne. E jemja di çka po du me thanë, nëse Allahu Azza wa Jall i thot Isës alejhi selam, a ti u ke thanë njerëzve, Tremane men që mua dhe ty ka me na thanë Allahu Azza wa Jall, a ti u ke thanë njerëzve, a ti u ke thanë njerëzve me bo këto? Ti u ke thanë njerëzve me bo kështu? A ti u ke thanë njerëzve me thanë kështu? E kësaj pyetje, përgjigja e vetme e kësajna është që kjo subhanek. Nuk ka tjetër përgjigje, tha, subhanek, i lartësum je ti. Edhe në qoftë se je pi atyne që ke thanë, edhe në qoftë se je pi atyne që s'ke thanë, përgjigja është kjo subhanek, i lartësum je ti, s'ka ma çka me thanë. E lusëm Allahun Azza wa Jall me na bo prej atyne që ju thojmë njerëzve hak. Jau kallzojmë hakin. Ju kallzojmë ajetet Kuranit, ju kallzojmë hadithet Rasulit alejhi selam, e nuk ju kallzojmë çka menojmë, e çka kum thanë, e çka thash, qysh jena ba, ke pa, shkrujna, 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 edhe e kum shkru unë, edhe të në ta qes një fotografi temen me demek unë e kum shkru. Dini, u ba, unë e kum. E ta, përshe çka po lexon këtu, unë e kum thanë. Që kjo, orë, qëtë, në qëtë shkallë, në qëtë derexhe, të në popë, orë, dini, që, që kom thanë unë. Lusëm Allahun Azza wa Jall me na rujt prej asajna çka kom thanë unë. Lusëm Allahun Azza wa Jall me na rujt prej asajna çka kom thanë unë, çka di me thanë unë. Na, njerëzit. Feja e vërtetë është ka thanë Allahu Azza wa Jall, ka thanë Rasulullah alejhi selam. Edhe e kanë kuptu muslimanët e parë drejt. Edhe kanë kuptu njerëzit e ditur pas tyne. E lusëm Allahun Azza wa Jall me na bo prej muslimanëve të mirë.